2005 përgatiteshin bisedimet lidhur me zgjidhjen e statusit të Kosovës, prandaj lëvizja vetëvendosje u themelua në atë kohë në mënyrë që ta kundërshtonte rrugën në të cilën ishte konceptuar zgjidhja e statusit të Kosovës. Në vend që statusi ynë e ardhmja jonë politike dhe shoqëria jonë të cilën dëshironin të ndërtonit të realizohi në përmjet aplikimit të së drejtës për vetëvendosje të popullit Kosovës, procesi shkoj në mënyrë krejtësisht të gabuar, pra në negociata me Serbin, në bisedime me Serbin. Ne kundërshtuam këtë mënyrë të zgjidhjes së statusit tonë, sepse ne menduam atëherë dhe vazhdojmë të mendojmë se statusi Kosovës është një gjë vitale për jetën e qytetarëve të Kosovës, prandaj ai duhet të zgjidhet vetëm nëpërmjet vullnetit të qytetarëve dhe të popullit tonë. Vetëvendosje, sepse vetëvendosje është e drejta më e rëndësishme njerëzore, për arsye se është e drejtë kolektive dhe për brenda të cilës mund të realizohen të drejtat individuale. Pra, vetëvendosje ne kuptojmë përmbushje të tri aspekteve shumë të rëndësishme njerëzore dhe shoqërore. E para është vetëvendosja si liri, e dyta është vetëvendosja si mbrojtje dhe treta është vetëvendosja si zhvillim. Realizimi së drejtës vetëvendosje ka kuptim të realizohet në dy aspekte. Si vetëvendosje jashtme, me që rast populli një territori dëshiron që të mos jetë pjesë e pushtuar e asnjë shteti tjetër, dhe vetëvendosje brendshme, me që rast vetë populli dhe qytetarët vendosin se çfarë lloj shoqërie politike duan të zgjedhin ata. Çfarë sistemi të brendshëm politik duan të realizojnë ata, qoftë me referendum, qoftë në mënyra të ndryshme. Po të kishte qenë Kosova një shtet i cili do shpallej i pavarur duke u bazuar në vullnetin politik të popullit të Kosovës, vullnet kjo i cili do të shprehej lirshëm përmes një referendumi, atë natyrisht pavarësia e Kosovës do të ishte pavarësi e plot. Meqense kjo nuk ndodhi, atë pavarësia e Kosovës është vetëm formë dhe pa përmbajtje. Dhe kjo përmbajtje është sovranitet. Lëvizja vetëvendosjes synon që këtë formë të pavarësisë ta mbush me sovranitet, pra ta mbush me përmbajtje, e kjo përmbajtje pastaj do t'ia ndryshonte formën edhe pavarësisë. Pra do ta bënte një Kosovë të pavarur, mirëfill të pavarur dhe një Kosovë e cila do të ishte e barabartë me shtete tjera për nga aspekti i lirive politike, ekonomike dhe sociale. Çka nënkupton sovranitetin në aktualitetin e Kosovës? Sovraniteti do të nënkuptonte një Kosovë ku institucionet janë niveli më i lartë i ekzekutivit, legislativit i dhe gjyqësorit, ndërkohë që kushtetuta e Kosovës do të ishte dokumenti më i lartë juridik në vend. Aktualisht, dokumenti më i lartë juridik në vend është plani Atisarit, ndërkohë që institucionet që kanë pushtetin absolut mbi rjedhat politike, ekonomike dhe shoqërore janë fatkeqësisht institucionet ndërkombëtare e jo institucionet e Kosovës. Sovraniteti në anën tjetër e ka edhe një rëndësi tjetër për Kosovën, për shkak se sovraniteti i ja garanton integritetin territorial Kosovës. Pra, Kosova plotësisht sovrane nuk do të kishte enklava për brenda vetës, nuk do të kishte komuna me shumicë serbe për brenda vetës, dhe definitivisht nuk do të kishte pushtet ekzekutiv të strukturave paralele të Serbisë për brenda territorit të Kosovës, struktura këto të cilat jo vetëm që ja pamundsojnë integritetin territorial të Kosovës, mirë po e pamundsojnë edhe çfarëdo funksionalizimi politik e ekonomik të Kosovës si tërsi. Vetëvendosja nuk është vetëm e drejtë, vetëvendosja është edhe interes. Vetëvendosja si interes shprehet mbi të drejtën për kontroll sovran, për mbi resurset ekonomike dhe natyrore, si dhe për mbi kapacitetet zhvillimore që Kosova i ka. Pra, pa kontroll të mirëfillt sovran të popullit si burimi sovranitetit për mbi resurset tona, Kosova nuk mund të ketë zhvillim ekonomik. Kosova mund të zhvillohet ekonomikisht vetëm po qëse është e aftë dhe ka mundësi edhe politike, po edhe ekonomike, që të shfrytëzojë resurset e veta për të arritur mirëqenien e qytetarëve.
në munges të shfrytëzimit të këtyre resurseve, apo shfrytëzimit të këtyre resurseve nga interesat partikulare, siç po ndodh tash në Kosovë, siç do të vazhdoj të ndodh me këtë qeveri aktuale, atëherë populli i Kosovës do të shpronsohet nga resurset e veta, do të shpronsohet nga kapacitetet e veta zhvillimore, dhe rrjedhimisht do të jetë një popull i cili jo vetëm që do të vazhdoj të jetë i varfër, mirë po do të jetë një popull i cili asnjëse nuk mund të zhvillohet në aspektin shoqëror, kulturor, asimor e tjera. Projekti i jashtëm politik, me qenë se nuk është projekt i brendshëm, nuk e mobilizon popullin për të. Rrjedhimisht, plani antisarit, i cili fillimisht ishte menduar si marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, u degradua në pozicion fillestar të Kosovës në negociatat e reja. Dhe ky plani antisarit, me qenë se nuk u pranua nga Serbia, ka degraduar në pozicionin e planit 6 pjesë të Ban Ki-moonit, dhe ky plani 6 pjesë i Ban Ki-moonit tash do të jetë agjenda e negociatave të reja të Kosovës me Serbinë. Pra, në vend që Kosova ta shpallë pavarësinë dhe ta fitoj sovranitetin për mbi këtë territorin e vet, ajo e pranoi planin antisarit, tash plani antisarit ka degraduar në planin 6 pikësh, që nuk kupton një ndarje e thelluar e brendshme e territorit të Kosovës, në ndarje institucionale e Kosovës, dhe kjo do degradoj tutje në negociatat që po përgatiten që të zhvillohen mes Kosovës dhe Serbisë gjatë vitit të ardhshëm.